Është fakt që edhe gjatë ndjerjes së Këshillit të mandateve rregullore, jo vetëm u luftua që të mos merreshin prova, por edhe siç e patë në seancë, zhvillohet një seancë Alla Kadria Zbiu ku thuhet partia ime më dënon dhe mbyllet goja dhe heshtet që publikut ti mbyllen sytë dhe veshët. Megjithatë jemi ne këtu për ta sqaruar çështjen ashtu siç është. Gjatë gjithë kësaj legjislature opozita parlamentare ka shprehur shqetësimin madhor të opinionit publik për përfshirjen nga majoranca parlamentare në kuvend të personave me rekorde të mërshme kriminale apo të personave të dënuar me vendim gjyqësor të formës ardhur nga prokurori i përgjithshëm shpjegohet se Mark Froku me vëllezërit e tij ka qenë përgjegjës për 3 prostituta në Bruksel. Viktima me origjinë nga Shkodra është hequr si polic Interpolit dhe se në Shqipëri e njeh familjen e shtetasec me inicial L. Nga frika se mos familja e saj mësonte mi punën që ajo bënte në Belgjik, shtetasja L i telefonon tutorit saj Nart Froku, i cili ndodhi në atë kohë në Shqipëri. Ai e këshillon të njoftoj të vllain Dritan, alias Mark Froku. Mark Froku i fton t'i ngrejë një kurt viktimës. Shtetasja L kontakton me telefon me viktimën Aleksandr Kurti dhe siguron se ajo do të ishte vetëm në atë takim. Në orën dhe vendin e caktuar nuk është shtetasja me inicialet L, e cila pret viktimën, por 4 persona të cilët e qëllojnë atë për vdekje. Këto janë rrethanat që shoqërojnë kërkesën e prokurorit. Me vendim të datës 15 janar 2010, në mungesë ndaj shtetasit Froku, gjykata krimeve të rënda Bruksel e dënon me 10 vjet heqje lirie. Prokurori i përgjithshëm i Brukselit e akuzon shtetasin Froku për kryerjen e veprës penale të vrasjes me parapendim kryer në bashkëpunim. Lidhur me sa më sipër, prokuria e përgjithshme e mbretërisë federale të Belgjikës e ka shpallur në kërkim ndërkombëtar shtetasin Froku. Mirpo, të gjitha këto nuk e frenuan Edi Ramën që ta mbështeste Mark Frokun që të bëjë deputet i kuvendit Shqipërisë dhe të bënte aleancë me të. Tashmë është detyra organeve drejtësisë që t'i lidhin duart kryeministrit për të vijuar bashkëpunimin me Mark Frokun, si dhe është detyre këtij kuvendi që t'i hapë rrugën hetimit plot të kësaj ngjarje kriminale. Në datë 29/3/2015 u mblodh Këshilli për rregullore mandatet dhe imunitetin. Në mbledhje ishin ftuar të merrnin pjesë përfaqësues të prokurisë përgjithshme, si dhe dy avokatët përfaqësues të deputetit Froku. Mbledhja filloi me një kërkesë procedurale të deputetëve të opozitës parlamentare që mbledhja e Këshillit të ishte e hapur për publikun. Si edhe në mbledhjet e shkuara, qëndrimi i deputetëve të majorancës ishte se seanca dëgjimore duhet të ishte e mbyllur. Ky qëndrim bie ndesh me Kushtetutën e Republikës së Kipris të rregulloren e kuvendit. Më datë 30/3/2015, opozita parlamentare kërkoi publikisht që mbledhja e radhës e Këshillit të bëhej hapur, si dhe paraqiti zyrtarisht në kuvend dy kërkesa legjitime dhe plotësisht të mbështetura në kushtetutën dhe rregulloren e kuvendit. Kërkesa e parë, e nënshkruar nga tre anëtarë të Këshillit, kishte të bënte me konstatimin e papajtueshmërisë me detyrën e kryetarit të Këshillit për rregulloren, mandatet dhe imunitetin. Duke qenë se hetimet mbi çështjen Doshi Meta vijojnë ende nga organi prokurisë dhe Mark Froku ka qenë dhe mbetet person kyç në zbardhjen e akuzës së bërë nga deputeti Doshi për urdhërimin nga Ilir Meta të vrasjes së dy deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, vlerësojmë se kryetari i kuvendit vijon të jetë në kushtet e konfliktit të interesit në shqyrtimin e çështjeve që kanë të bëjnë me deputetin Froku. Konflikti i interesit në çështjen që kanë të bëjnë me deputetin Froku është pranuar nga kryetari i kuvendit gjatë procedurës ndjekur nga Kuvendi i Shqipërisë për miratimin e vendimit numër 40/2015. Kërkesa e dytë e nënshkruar nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike kishte të bënte me caktimin e një antari të ri të Këshillit si i përket opozitës parlamentare. Sipas nenit 13 rregullores, Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetin përbëhet nga 10 deputetë të emëruar nga kryetari i kuvendit pasi ka marrë mendimin e kryetarëve të grupeve parlamentare në mënyrë që siguroi përfaqësimin të barabartë të shumicës dhe të opozitës parlamentare. Në datë 31/3/2015, Këshilli zhvilloi mbledhjen e tij të dytë. Kryetari i kuvendit njoftoi se kishte reflektuar
dhe e pranonte kërkesën e opozitës parlamentare që mbledhja të ishte e hapur për publikun, për këtë arsye të pranishëm sall ishin dhe përfaqësuesit e medias së shkruar dhe vizive. Mbledhja datës 31/3/2015 filloi pikërisht me ngritjen e shqetësimit deputetëve të opozitës parlamentare për trajtimin e kërkesave tyre depozituara një ditë më parë. Edhe pse gjatë diskutimit të kërkesës për konstatimin e konfliktit të interesit kryetari kuvendit në këtë çështje, asnjë nga anëtarët e Këshillit nuk shprehu në një mendim kundër në kundërshtim me kushtetutën, ligjin dhe rregulloren e kuvendit. Kryetari kuvendit refuzoi të deklarojë konfliktin e interesit dhe madje nuk ja nënshtroi votimit kërkesën për skualifikimin e tij nga procesi për shkak të gjendjes së papajtueshmërisë. Deputetët e opozitës ripërsëritën qëndrimin se ky veprim është jo vetëm i palishëm, por dhe i papërgjeshëm. Çdo kërkesë procedurale duhet domosdoshmërisht t'i nënshtrohet procesit të votimit. Por më tepër, kur kërkesa procedurale ngresh shqetësimin e njanshmërisë së kryetarit të Këshillit, shqyrtimi i çështjes për te çdo dyshimi për njanshmëri është domosdoshmëri për respektimin e së drejtës për një proces të rregullt ligjor. Duke qenë se kërkesa e ligjshme e tre deputetëve të opozitës parlamentare nuk ju nënshtrua votimit nga ana e Këshillit, vlerësojmë se ky i fundit nuk ka asnjë përgjegjësi për pasojat ligjore apo politike të këtij akti të kryetarit të kuvendit. Përgjegjësia ligjore, politike dhe morale bie vetëm mbi kryetarin e Këshillit. Në kundërshtim flagrant me nemin 13 të rregullorës së kuvendit, kryetari nuk miratoi as kërkesën tjetër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për caktimin e një antari në Këshill që i takon opozitës parlamentare. Refuzimi i paargumentuar i kërkesës na krijon bindjen e plotë se qëllimi vetëm i shkeljes rregullore nga ana e kryetarit të kuvendit është mohimi i drejtës opozitës për antarësitë barabartë në Këshill, si dhe lidhej me votimin e mundshëm që duhet të ishte kryer për kërkesën e parë të përjashtimit të kryetarit të Këshillit për shkak të ekzistencës së konfliktit të interesit. Prokurori i përgjithshëm, në mbështetje të nenit 73 të kushtetutës dhe nenit 288 kodit procedurës penale, ka paraqitur kërkesë për dhënien autorizimit për arrestimin apo heqjen e lirisë së deputetit Frogu. Kërkesa për autorizim shoqërohet nga relacioni shoqërues. Në kërkesë paraqitet identiteti plot i deputetit Froku, vepra penale për cilën akuzohet, rrethanat e ngjarjes dhe të dhënat që kanë rezultuar nga hetimi i çështjes nga autoritetet belge. Gjithashtu në kërkesë evidentohet fakti se prokuroria e përgjithshme mbi bazën e informacioneve të ardhur nga zyra qendrore kombëtare Interpol Tirana dhe nga Ministria e Drejtësisë ka regjistruar procedim penal për kryerjen e veprës penale vrasje me paramendim, kryen bashkëpunim parashikuar nga nenet 78 dhe 25 kodit penal të Republikës Shqipërisë. Në kërkesën dhe relacionin shoqërues, analizohet dhe nevoja e marrjes masës sigurimit personal ndaj deputetit Frogu. Si pas prokuris, vepra penale e vrasjes me paramendim, e kryen bashkëpunim, para qetë rezikshmëri shoqërore shumë të lartë dhe në to kushte, kërkesa organit akuzës është për një masë sigurimit karakterit shtërngues, arrest në burg parashikuar nga neni 238 i kodit procedurës penale ndaj shtetasit Frogu. Paraprakisht, deputetët e opozitës në Këshill shprehin qëndrimin se vlerësimi i fakteve dhe i provave, si dhe nevojës për arrestim në deputetit Frogu në rastin konkret, është kryer nga autoritetet belge. Vepra penale vrasje me paramendim, për cilën akuzohet deputeti mazhurancës, është jashtëzakonisht e rëndë dhe si e tillë justifikon ligjërisht çdo kërkesë për arrestim apo heqje lirie. Për këtë arsye, deputetët e opozitës shprehin besimin dhe mbështetjen e plot pa asnjë rezervë për punën e organit prokurorisë, duke inkurajuar për të vijuar pa kompromis luftën kundër kriminalitetit, pavarësisht rëndësisë dhe pozitës së personit që akuzohet për kryerjen e veprave penale. Përfaqësuesit e opozitës parlamentare ripërsërisin qëndrimin se mbështetin çdo kërkesë të organit prokurorisë për dhënien e autorizimit, qëndrim ky që është demonstruar në çdo rast. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka miratuar dhënien e autorizimit për organin e prokurorisë në të gjitha rastet, madje edhe kur ka qenë shumicë në kuvend, si dhe pavarësisht nëse deputeti akuzuar ka qenë antar i grupit të saj parlamentar apo përfaqësues i kundërshtarit politik. Madje grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka propozuar në vitin 2012 heqjen e plotë të imunitetit parlamentar për deputetët, propozimi i cili nuk është pranuar nga Partia Socialiste. Ne anëtarët e opozitës parlamentare vlerësojmë se kuvendi duhet t'i jap autorizimin për arrestimin e deputetit Frogu.
Në këtë përfundim arrim duke mbajtur në konsiderat të gjitha dhënat e prezantuara në relacion mbi hetimet e kryera nga autoritetet belge. Kërkesa e prokurorit përgjithshëm është në përputhje me nenin 73 të kushtetutës dhe 228 kodit procedurës penale dhe nenin 118 rregullores kuvendit. Gjithashtu ky rast përmbush dhe standardet ndërkombëtare për heqjen e imunitetit parlamentar dhe më konkretisht. Kërkesa për heqjen e imunitetit mbështetet mbi arsye të sinqerta, serioze dhe të drejta. Antari është dënuar nga gjykata e shkallës parë me 10 vjet heqje lirie. Vepra penale e prezumuar është një natyre veçanarisht të rëndë. Kërkesa lidhet me një sjellje kriminale që nuk lidhet ngushtësisht me kryerjen e funksioneve parlamentare. Kërkesa është në përputhje me standardin e mospengimit të dhënies së drejtësisë. Kërkesa duhet të miratohet për të ruajtur autoritetin dhe legitimitetin e parlamentit. Antarët e opozitës në Këshill vlerësojnë se kjo çështje është një ngjarje shumë serioze dhe as pak normale për kuvendin e Shqipërisë. Përfshira në kuvend e individëve me rekorde kriminale dhe të dënuar, edhe pse jo në rastin konkret me vendim gjyqësor të formës prerë, për kryerjen e vrasjes me paramendim është vepër e qartë dhe përgjegjësi direkte e krerëve të mazhorancës qeverisë Rama dhe Meta. Për këtë qëllim, gjejmë rastin të distancohemi plotësisht nga ky model përfaqësimi qytetarëve dhe shprehim bindjen se ky model jo vetëm nuk është i duri për Shqipërinë dhe shqiptarët, por duhet luftuar me të gjitha forcat. Mbështesim pa rezerva organin e prokurorisë në zbatimin e urdhrit për arrest ndërkombëtar dhe miratojmë kërkesën e prokurorit përgjithshëm për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Shqipërisë për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetit Froku i dyshuar për kryerjen e verbës penale të vrasjes me paramendim. Kërkesa e prokurorit përgjithshëm është plotësisht e drejtë dhe fakton denoncimet e opozitës parlamentare se kjo mazhorancë është e tillë për shkak të deputetëve me rekorde të tmerrshme kriminale. Për më tepër, konstatojmë se Kuvendi i Shqipërisë duhet të kishte dhënë autorizimin për këtë çështje shumë kohë më parë. Në 8 janar të 2015-s kam rritur në Tiranë dokumenti Interpol Brukselit për shpallën e kërkim ndërkombëtar të deputetit Froku për akuzat e drejtësisë belge për vrasje. Ky urdhër është mbajtur në sirtar dhe është fshehur organit prokurorisë, duke krijuar bindjen e plotë se mbajtja fshehur e urdhrit për arrest ndërkombëtar është urdhëruar nga dyshja Rama dhe Meta, me qëllim që t'i ushtrojnë presion dëshmitarit kyç Froku derisa i depononte në favor të Ilir Metës në çështjen tjetër doshi Meta. Në 23 janar 2015, Interpoli Brukselit ka sjellë material shtesë duke ripërsëritur kërkesën për kërkimin dhe kapjen e deputetit Froku. Sërish zyrtarët e Edi Ramës nuk kanë bërë asnjë veprim. Vetëm 27 mars 2015, pasi Froku e kishte dhënë dëshminë në prokuri në favor të Metës, lidhur me akuzat ndaj tij për porositjen e vrasjes së dy deputetëve, policia shqiptare ka aktivizuar shkresën për kërkim ndërkombëtar të deputetit mazhorancës. Për këtë arsye mendojmë se Kuvendi, krahas dhënies së autorizimit për arrestimin e deputetit Froku, duhet i kërkojë prokurorit përgjithshëm që ata që penguan drejtësinë e një vendi themelues të Bashkimit Evropian vetëm për të deformuar hetimin ndaj kryetarit të Kuvendit, duke kapur dëshmitarin kyç dhe duke tentuar fshehjen të vërtetës mbi akuzën më të rëndë 25 viteve të fundit, të përballen një orë më parë me drejtësinë. Inkurajojmë organin e prokurisë që të hetoj dhe të shkoj deri në fund vërtetimit të këtyre fakteve dhe vendosjen para drejtësisë të personave përgjegjës. Mbetemi të bindur dhe kërkojmë me forcë që dorëheqja e Ilir Metës do i shërbente pikërisht hetimit plot dhe të pavarur të kësaj çështje që po shqyrtojmë. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë